Shqipëria po përgatitet për rrezikun se kriza në Greqi do të detyrojë qindra mijë emigrantë të kthehen atje, duke shkurtuar remitancat tek familjet më në nevojë në një nga shtetet më të varfëra ish-komuniste të Evropës lindore. Kështu shkruan e përditshmja prestigjioze Financial Times, që thekson në një farë mënyre ndikimin e pashmangshëm që ka kriza në vendin fqinj në ekonominë shqiptare. Gazetarët citon ministrat e qeverisë për besimin që kanë ndaj sistemit bankar shqiptar për të përballur stuhinë, edhe pse nënvizojnë se tre bankat greke kontrollojnë pothuajse 16% të totalit të aktiveve në sistemin bankar. Por shqetësimi më i madh sipas Financial Times mbetet kthimi i mundshëm i emigrantëve, dhe Shqipëria mund të jetë e para që do të preket. Rreth 12% e popullsisë, prej 3.2 milion vetësh, jetojnë poshtë nivelit të kufirit të varfërisë të përcaktuar nga Banka Botërore, prej $2 në ditë. Remitancat nga shqiptarët që punojnë jashtë ran nga 952 milion euro në vitin 2007 në 524 milion vitin e kaluar, por dhe një shifër më ulët përfaqëson rreth 5% të prodhimit të brendshëm bruto të Shqipërisë. Këto probleme janë konsideruar potencialisht më serioze për Shqipërinë sesa rreziku i infektimit financiar nga Greqia, por kriza greke, sipas ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, mund të ketë pasojë negative edhe në përpjekjet e fundit për të lehtësuar tensionet të një marrëdhënie që ka shënuar mosmarrveshje territoriale. Në kohën e krizës së thellë ekonomike dhe financiare, këto probleme janë shumë të vështira për t'u trajtuar. Retorika nacionaliste shtohet dhe kjo nuk do të krijojë një mjedis të favorshëm për të zgjidhur çështjet dypalçe. Nikos Kocias, ministri i jashtëm i Greqisë, do të vizitojë Tiranën në 15 korrik. Mbetet për të parë nëse do të mburrim ide të freskëta për tek kalimin e një grinde të lidhur me kufin të mes dy vendeve të rajonit, vijon më tek gazeta Financial Times.